Babi, Je, babi. jeta ime, Aldi. Gëzoa. Ulu. Po mirë mo bab, si kaluat, si jeni, me ça erdhët, u lodhët sot? Po mirë për zotin erdhëm kam, ngjitëm malor. Erdhëm, o, jeta ime. E, parkuam GLE-n aty poshtë babi se rruga e ngushtë nuk na e nxë dhe erdhëm këmbë pastaj te malorja. GLE? Po, të të zezën se këtë klasin e kuqe kemi parkuar te Po. shtëpia. Po mirë mo, zemra e babit, ça bën ky zotëria, me ça pune merret? Për momentin nuk është se punoj me Babi për momentin është fokusuar e, totalisht tek biznesi i babit, prandaj ka hequr dorë nga gjitha punët e tjera. babit tan apo E, Babit tënd, babit tënd, babit. Babit tim. Babit tënd. Po studimet, për ça i ke mbaruar kështu shkollë, ke bërë shkollë besoj? Kam marru një kurs hidrauliku. O jeta ime ka, ka emocione, babi. Ka mbaruar uh, inxhinieri hidroteknik. Ah, sa mirë. Inxhinier, unë. Bukur, bukur. Inxhinier, inxhinier. Shiko tani, unë dua t'ju shkoj sa më mirë të dyve. E keni ndërmend bëni ndonjë bashkëjetesë, ndonjë fejesë, do ham ndonjë llokum ne a ça? Po, po kam menduar se unë kam një gazonierë aty në Zberisht edhe. Ka një rrjet gazonierësh babi që jep me qera, kanë QS, në Astir, të liqeni thatë, të gjithë. Po, po, kam një rrjet, një rrjet shumë të mirë që dal për peshke. Po, po, shumë të madhe. Prandaj bana për vete.